Rritja e migracionit, inflacioni dhe zhvlerësimi i euros po ndikojnë drejt për drejt në rritjen e remitancave, ose së ndryshe në rritjen e parave të dërguara nga emigrantët për familjet e tyre në Shqipëri. Sipas të dhënave të publikuara nga Banka e Shqipërisë, remitancat gjatë tremujorit të parë të vitit aktual arritën në 241.88 milion euro. Kjo shifër përfaqëson një rritje prej 28.22 milion euro ose 11.6% më shumë në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Rritja e migracionit ka sidhë rritjen e numrit të njerëzve që dërgojnë para në vend, duke mbështetur kështu familjet e tyre dhe duke kontribuar në ekonominë lokale. Nga ana tjetër, një shtysë të madhe në rritjen e remitancave po jep edhe inflacioni, pasi qytetarët që të kenë mundësi të përballojnë çmimet e larta detyrohen të marrin para nga fëmijët e tyre jashtë vendit. Zhvlerësimi i euros është tjetër indikator i rëndësishëm që ka kontribuar në rritjen e parave të dërguara nga emigrantët. Remitanca ndihmon në stabilizimin e të ardhurave të familjeve, mbështet konsumin dhe përmirëson fuqinë e blerësve të qytetarëve. Remitanca si një burim i rëndësishëm i hyrjes së valutës së huaj kontribuon gjithashtu në ruajtjen e stabilitetit të kursit të këmbimit dhe në përmirësimin e bilancit të pagesave të vendit.